Paguë ndryshon tjetëri. Nga i ding të gjera tjetëri. Ja, duhet ndryshon tjetëri. Unë, ka njerëz që nuk beson fare. Ka njerëz që nuk beson fare ke Zoti. Ka njerëz që besojnë. Ka ndryshon dita ditës. Ka njerëz që s'kan që janë gjami. Kur e shef, masit në dy ditës, janë gjithë në gjami, vetë rri falen në gjami. Pse? Ashtë një diçka personale ati të la. Është të mjetë aja kur të vdesësh, pse kur të vdesësh do vini gjithë me mjetë në vend, për jo, se e ti zotë atë punë se ku do vini jo. Pa, normal. Jo, më la, është gjë personale, thash, kjo është e gjitha. Çdo njeri, për shembull, ka njerëz që, u, po tire, pa të njëth njëri në una, Ky pa qenë njëri kështu olla që nuk besonte. Edhe ma sa kohësh vetën xhami, ku ta di una. E fillu njerëzit të u tallë, o shi ky vetën xhami, o vetë shi ky vetë u bo hoç ky. Ty i thrit. Ty i thon njerëzit, ty i thon, sepse neve ne gjykojmë tjetrin shumë shpejt olla. Mos e gjyko tjetrin shumë shpesh, shiko punën tate, shiko. Mos gjyko tjera, tjetri ka halët e veta, ka punët e veta. Ti shiko shpinë tate, familjen tate. A udon, mos gjykoni, asë njëherë. Duhet ta njofesh tjetrin që ta gjykosh. Edhe si kur ta njofesh, prap ti nuk mund ta gjykosh, sepse në qofë se nuk të pëlqen, ti nuk e pse i fletë ati personi. Ka njerëz të mirë, ka njerëz të qi, ka njerëz që nuk smushin. Njerëz pa besë. A, udo. Ka njerëz edhe pa besë, ka dhe të besës. Ja, kje ka njëri këtu, Allah. E, mihu këmë, Allah. Ti du të azjetë është vetë. Në qovë se ju gjeni knajsi në shpirtin e juj, kjo karën si jela. Ka vajti kjo ma, iku militarë kjo. Për zotin, na iku do nga presi e ti do nga vrasin. Në qovë se ju ata që janë vegjë ljerë, duhet mësoni ima, duhet thushti pse. Mos u merrni me thashe theme, mos u merrni me budalliqe. Një fjallë që e thoni mane, mos u zhgënjeni njërzit, mos u mashtroni, sepse këto janë gjona që nuk ose do të bëjnë të lumë tër ty. Aldon, e ma mira është që të thush fjallën e drejt, se sa të gjenjesh. Aldo, se ndonjëherë